Ja ku makina e zezë e shefit të zonës tonë. Ja, e pat për ashtu, ja ku po ikën, ja i me si po hecën aty, është shefi i zonës tonë. Këto janë kriminelët që mbrojnë, që po na çojnë drejt vetëgjyqësisë. Dhe mbrojnë këto. Ja, mylli makinën të shi, e hoqin nga karikimi se e paska në makinë moderne, se kanë makinë moderne, këto si jep pare Arekli Kocollari këtyre. Ja në targa makinës, si këto janë të nashu, ja. Ja ku targa, A, B, 451 I, R. Emrin nuk e jep, ky o inspektori, shefi i inspektorit të zonës së Petrelës. Prandaj kërkoj vetëm ja makina, iku doli anej, se ku shkoi nuk e di. Ja ku ke edhe këtu targa. Ky është shefi i zonës së Petrelës. Se di tjetër.